رأيته مطرقا يبكي فأبكاني وهاج من قلبي المكلوم أشجا. بسم الله الرحمن الرحيم نمرت الله مربرسيت برجلشم تجث مرشيرشمت تندروار ولزر موترا تبرانيشم Paqja, shpëtimi dhe mirësitë e Allahut qofshin mbi ju. Fillimisht u shprehim mirënjohjen tonë të thellë për prezencën tuaj. Me praninë tuaj na keni nderuar, andaj ne u falenderojmë dhe lusim Zotin e Gjithmundshëm që t'u nderoj, t'u shpërblej dhe t'u përgëzoj me dhuntitë e tij të panumërta e të pakufishme. Përshëndesim gjithashtu kryetarin e Këshillit të Bashkësisë Islame në Prishtinë, Bahri Seidiun. Kryemamin e këshillit, i cili përkujdeset në organizimin e këtyre tribunave, të cilat do të jenë edhe të vazhdueshme, Burhan Hashanin. Të nderuar të pranishëm, jemi tubuar në këtë tribun në momentet më turbulente dhe në kapërcjelljen e situatave më dramatike që përshkojnë vendin tonë Kosovën e dashur, e cila edhe pas 8 viteve çlirimi nga okupatori sërbomadh, akoma është e larë në gjak e lot. Deri kur është fundi i tyre, vetëm një Zot e di. Për të mos u zgjatur në këtë pikë të dhimbshme, në emër të organizatorit të kësaj tribune, Këshillit të Bashkësisë Islame, u shprehim ngushëllimet tona familjeve Balaj e Gjeladini, të cilat para dy ditësh humbën bijtë e tyre në ngjarjet e përgjithshme të demonstrimeve ndaj Pakos së Ahtisarit. Lusim Zotin të gjithë së bashku që Allahu t'i mëshiroj, ndërsa antarëve të familjes t'u dhuroj durim dhe prehje shpirtërore. E hapim këtë tribun me fjalet më të mrekullueshme të Zotit nga Kurani Famlart, të cilat do t'na lexoj Salah Efendi Feta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى Thank you.
Një flat shpirtëror në fillim të kësaj tribune. Të nderuar të pranishëm për të folur për vetvrasjen si akt, si dykuri ose si moment, para së gjithash duhet të jemi të vëmendshëm se si e karakterizojmë atë. Vlerësimi ynë, para se të jetë shkencor, fetar, objektiv, subjektiv, të tjerë, të jetë me dobë mos vlerësim human, njerëzor. Pa më dyshje, vetvrasja është ndër fenomenet më të rënda që ka plakosur hapësirat tona. Para lufte, kemi qenë vendi i fundit në rajon për nga përqindja e shfaqjes së kësaj dukurie. Ndërkaq, pas lufte, në pa dalin shifra shqetësuese të cilat duhet të na alarmojnë për të tashmen dhe për të ardhmen. Për vetvrasjen kanë shkruar mendimtar të shumt, si Durkheimi, Camus, Schopenhaueri e të tjerë. Nga pikëvështrimi ateist, vetvrasja është një përmbyllje që jepet absurditetit të jetës dhe orvatjeve prej Sizifit të njeriut. Gjërsa Camus këtë akt e sheh si mekanizëm për të eliminuar ndjenjen e absurdit, Durkheimi mendon se vetvrasja është tërsisht pasojë trishtimit vetjak të shkallës së lartë që lidhet me anomin, prishjen dhe debalansimin e faktorëve të stabilitetit social.
Schopenhauer i thekson se personi që vetvritet e do jetën dhe është i pakënaqur vetëm me mënyrën se si ajo i ka ardhur. Pa hyrë në detajizime të tilla, vlen të thuhet se studiuesit e shumtë ndër shkaqet e vetvrasjes përmendin krizat ekonomike e sociale, papunësinë, mungesën e banimit, konfliktet e ndryshme, dhunën në familje, dhunimin, shkurorzimin, humbjen e partnerit ose të shprehemi metaforikisht greminën e dashurisë, mungesën e perspektivës, ndjenjen e pasigurisë, jo harmoninë dhe jo lumturinë, traumat e luftës, relativizimin e vlerave, frustracionet e ndryshme dhe çarjet të nduar ndryshme psikike, krizën e identitetit e kështu me radhë. Mirë po, për të kuptuar vetvrasjen në Kosovë, lipset një trajtim më i thellë analitike shumë dimensional. Për këtë qëllim, sonte do të ligjërojnë profesor dr. Pajezit Nushi, ligjëruesi psikologjisë në Universitetin e Prishtinës, në Departamentin e Psikologjisë, një herit edhe kryetar e Këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, dr. Fahri Drevinja, magjister i specializuar që punon në klinikën psikiatrike në Prishtinë, dhe dr. Shefqet Krasniqi, imam në xhamin e madhe në Prishtinë dhe ligjërues në Fakultetin e Shkencave Islame. I japim fjalën fillimisht dr. Pajezit Nushit. Të nderuar pjesëmarrës, sot flasim për një dukuri sa e dhemshme, aq edhe e vështirë për të shpjeguar në gjitha anët e veta, sa është dukuri e përgjithshme, jo vetëm për Kosovën, po edhe për shumë vende tjera, aq është edhe dukuri individuale, sepse vetvrasja ka të bëjë me individin i cili e kryen këtë akt. Si kurse e tha edhe parafolësi, populli Kosovës në vitet e paraluftës të thushë se nuk e ka njohur fare këtë dukuri. Para mase 30 vitesh, kur është kërku prej nesh që të paraqesim në 100.000 banorë të Kosovës brenda një viti sa veta bëjnë vetvrasje, kom qenë angazhuar në të kohën për caktimin e këti numri, dhe mas shumë përpjekjeve për të pa se në 100.000 banorë të Kosovës sa vetë bëjnë vetvrasje, është fjala për vitin 1978, numri i atyreve ka qenë fare i vogël, për mos më thonë se asë që ka meritu të përmendet. Në 100.000 banorë në të kohë për mahën gadi 30 vite, kemi pas 0 pres, 0,078 në 100.000 banorë. Aja ka qenë shifër shumë e ultë, nërkaq në vitet e pas luftës son, numëri po vjen duke u shtuar vazhdimisht. Edhe një gjithë bëzbashku jemi dëshmitarë se për të remojt e fundit, fjallë është për nëntor, dhjetor dhe janar të këti viti, nuk kemi pas kur një javë gati që nuk kemi pas nga një vetvrasje. Numëri është shtuar për stepërmi, edhe në qopë se deri tash vetvrasja në Kosovë ka qenë dukuri e heshtur. Sot vetvrasja në Kosovë me plot drejt mund të quajmë epidemi e përgjithshme, sepse ka përfshi një numër shumë të madh banorësh, po janë rastet të posaçme për cilat e raste, jo vetëm që ekziston interesimi posaçëm i gjithë atyreve që duan din diç për vetvedi edhe diç si të mprohen për i kësaj dukurie të rëndë, por është interesi i shoqërisë Kosovës, është interesi i shtetit ardhshëm të Kosovës, është interesi se cilës familje tonë që të njihet me afër për shkaqet
e këti akti ka që të rëndë, si kurse edhe për mundësin e mprojtës të sesidit për inesh nga ky akt i rëndë. Me njëherë mund të ju them se nuk është epidemi vetë e Kosovës, është epidemi e shumë shteteve qoftë zhvilluara, qoftë pjesërisht zhvilluara, qoftë pak zhvilluara, qoftë fare të pazhvilluara. Por, me gjithatë, duhet them se në disa vende, kjo dukuri është shumë e shveshtë. Në vitin 1985, bje fjala, në shtetet e bashkuarat Amerikës, për çdo ditë kemi pas nga një vetëvrasje. Në disa vende nuk shifet si krim, nuk konsiderohet vetëvrasja si krim. Në shumë vende tjera konsiderohet vetëvrasja krim. Statistikat që merren me këtë dukuri, po ashtu janë të mangëta. Janë të mangëta edhe në Kosovë. Për arsyrat të ndryshme, vetëvrasjet në Kosovë nuk paralajmërohen. Ama kontrolohet viktima me mjek e tjerë, por dukuria e vetëvrasjes duket se edhe për para ka qenë me e madhe për nga numëri sësa që është raportu, ka gjasë që edhe sot dukuria e vetëvrasjes tjetë me e madhe sësa që i kemi numërat e mbledhur nga ana e institucioneve të mprotjes shëndetësore, nga ana e institucioneve psikiatrike, nga ana e institucioneve gjyqësore, nga ana e institucioneve policore, nga ana e institucioneve psikologjike, sociologjike, etj. Prandaj, në numrat cilësohen, ose cilët merren si indeksat të veçantë për ta çmuar këtë dukuri, duhet kemi pak besim, sepse për fat keq, shumë veta para nesh kanë vërtetu se dukurin e vetëvrasjes me ëndje njerëzit nuk e lajmërojnë. Dikush nuk e lajmërojnë për arsyet autoritetit fetar, tjetëri nuk e lajmërojnë për arsyet autoritetit familjar, tjetëri e lajmërojnë si dukuri e cila nuk kryhet nga ana e ati individi që ka kryj, por si dukuri që kryhet nga ana e tjerve, etj. Por me gjithë këtë, aqë sa janë statistikat të rënda. Janë statistikat të rënda në rëndë parë, poftas edhe për Kosovën, por statistikat të rënda janë edhe për Shqipërinë. Statistikat në qashme për vetëvrasje kemi edhe në trojet tjera ku jetojnë shqiptartë. Me fjalë tjera, është një epidemi e përgjithshme, cilës epidemi të përgjithshme dhe të rënd, me pasoja shumë të rënda, kuptohet në rënd të për, pasoja të rënda për atë që krynë vetëvrasin, por edhe për familjen, si kurse edhe për mjedisin social, ekonomik dhe politik, ku kryhet akti i vetëvrasis. Unë dy shtylla menime, si më thonë, jom përpjekur që ti identifikoj e që të la kohë dhe vend ma vonë për sërime. Shtylla par është a mund të parashihen rastet e atyre individve të cilët mund të bëjnë vetëvrasje. Një dhe shtylla dytë është çfarë të ndërmarrim për ta zvoglu këtë numër, për mos më thonë më mirë, për t'ju përgjigjur detyrës sonë fetare dhe qytetare. Aja është për ta ndaluar dhe penguar plotësisht vetëvrasjen. E quaj dukuri fetare sepse dukuria vetëvrasjes në fenë tonë, në fenë islame është ndaluar. Dukurinë vetëvrasjes, ose ma mirë më thonë marrjen e jetës së individit nga vetë individit cilën jetë ja dhuron Zoti, është një dukuri me cilën dukuri individi në rastin më të lehtë mund të them bin desh, bjen konflikt me besimin e vetë fetar, bjen desh edhe me përkatësin e vetë fetar. Jo vetëm të ne,
musliman që ka trajtim të këtill vetvrasja, por vetvrasja ka trajtim të këtill edhe në disa vende tjera. Ekzisto ka një ishull i posaçëm në arkipelagun e ishujve të Malezisë, të Malezisë, më falni Allah, me emnin Truk, gjithë besimtarë të fortë. Vetvrasja është vendosur në një minimum të parancisë. Kjo të regon se besimi i fortë në fuqin e jetës dhe në drejtën e njeriut për të gëzu atë cilën ja ka falë Zoti, ky besim e forcon qenjen e vetë njerëzore dhe e pengon një kosisht aktin e vetvrasjes. Por kemi edhe vende tjera të cilë ose në cilët vende edhe besimtarët e fort kryjnë aktin e vetvrasjes. Për këtë shkak aktin e vetvrasjes nga pikpamja e shkaqeve që shkaktojnë, për para mund të konsiderojmë se është një akt shumë i ndërlikuar në pikpamje të shkaqeve, se sa që është akt i thjesht. Me këtë akt sot përballohen gjitha shtetet, përballohen gjitha vendet që kanë zhvillim të lartë ekonomik, që janë Suedia, Gjermania, Zvicra, Anglia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada e vende tjera, por përballohen me këtë akt edhe popujt e atyre vendeve që kanë nivel të ulët zhvillimi, përkatësisht gjendën në një shkallë më të ulët të zhvillimit social dhe të zhvillimit ekonomik, sikurse edhe të zhvillimit vetëror, sesa që në vende të tjera. Megjithë këtë, është karakteristikë e përgjithshme se në ato vende ku shtimi demografik është impulsiv, është i madh, duke se vetvrasjet në këto vende ku ka shtim të madh të popullsisë, është shtimi i madh i popullsisë një prej shkaqeve. Nuk mund të trajtojmë shkak kryesor kursësi, sepse ne, sidomos ne në Kosovë, kemi pas shtim të popullsisë thushme njëtin rritëm me 10 vite, por numëri vetvrasjeve nuk ka qenë i njëtë me 10 vite. Si kurse përmenda me herët ka pas me pak vetvrasje. Sot në kushtet e riprodhimit shoqëror, në kushtet e shtimit të anëtarëve të familjes, sikurse që ka qenë rasti para 10 vitesh, numri i vetvrasjeve kryhet, ose ba mirë më thonë, është me i masë se sa që ka qenë dikur. E kryjnë dy gjinit, pjesëtarë të gjinisë mashkullore dhe pjesëtarë të gjinisë femërore. E kryjnë trit të moshuar, sikurse që e kryjnë edhe ata që hynë në fazën e tretë, në fazën e pleqërisë. Për Kosovë është me rëndësi edhe një dukuri e posaçme që duhet theksuar e që ka të bëjë me moshën e re të atyreve që cilët e kryjnë edhe aktin e vetvrasjes. Studimet në vendet tjera, jo në vendet shqiptare, kanë tregu se në 80% të rasteve individi që ka synim vetvrasjen mund të hetohet prej atyreve që e përcjellin sjelljen edhe jetën e tij. 80% të rasteve atyreve që kryjnë vetvrasje, po qëse familja është e kujdesshme, po qëse shokët dhe mjedisi i tij është e kujdesshëm, mund të perceptoj shenjat dalluset atit i cili përgatitet ta kryjë këtë akt. Ne fatjesisht nuk jemi në gjendje të atill, nuk kemi në një përgatitje të posaçme, qoftë përgatitje psikiatrike, qoftë sociale, qoftë edhe psikologjike, që do ta ndjekim hap pas hapi antarin e familjes son për dalu dhe për të identifiku cilat janë shenjat, cilat janë ato ndryshimet sjelljeve të individit, cilat ndryshime mund të qojnë individin deri të akti i vetvrasjes. Me gjithë këtë, duhet të theksuar se numri këtyre shkaqeve që individin e qojnë deri në aktin e vetvrasjes,
është kompleks dhe i madh, dhe në këtë huli të madhe shkaqesh, ne mund të ndajmë këto shkaqe në shkaqe, ashtu qukëtu në shkaqe ekonomike, shkaqe sociale, dhe grupin e tretë e përben shkaqet psikologjike të thjeshtë. Në shkaqet sociale, sikurse edhe në shkaqet ekonomike, këto shkaqet gjithsesi ndikojnë, por personi është ai në për të cilin reflektohen këto shkaqe. Individi është ai në për të cilin reflektohen këto shkaqe. Gjithë ne jemi në mjedis të varfër në Kosovë. 15% familjeve tona nuk jam i sigur që kanë të shtrojnë familjes tyre njëherë ushqim ditë, 15%. Varfëria është e madhe, por me gjithë atë, gjithë dvarëfurit dhe gjithë ata që ndodhen këtë shkallë të ullë të zhvillimit ekonomik nuk e kryjnë vetë vrasin. Shka të regonë se vetëm shkaku ekonomik nuk mund tjetë një për i shkaceve, nuk mund tjetë shkak kryesor, ma mirë me thonë, i vetëvrasive. Shkaqet sociale duket se janë shumë ma të theksuara se sa që janë shkaqet ekonomike, se që janë ma të theksuara të letë fakti se edhe në vendet ku nuk ka varfëri, shtetet që i përmena për para, ato nuk kanë familje me varfërit skajshme. Nuk kanë individ të i cilin ndjenja e siguris një jetë është e cenumër, me gjithat e pikërisht në këto vende kryhen vetë vraset më të më dha. Në kohën e paraluftës të ne, Slovenia, vendi ma i zhvilluar në ish federatën Jugoslave, ka qenë vendi me vetëvrasi me të mëdha. Maribori, Novi Sadi, kanë qenë cendrat e qyteteve ku janë nëtu, ku janë fiksu numëri i vetëvrasëve me të mëdha. E ma dje, edhe ato vetëvrasën janë kryin nga ona e atyre individve familja, e të cilve, ose mjedisi familjar, i të cilve ka qenë një nivel të lartë të zhvillimit vetë. Për këtë arsye, kur flitet për vetëvrasje, vetëm shkaku ekonomik duket se është i pamjaftueshëm për ta shpjeguar ndërrikueshmërinë e proceset të këtij akti kaq të rëndë. Mirë, po ky akt kaq i rëndë po shkakton ndryshime të mëdha në strukturën e familjeve edhe në raportin e familjeve. Këtu veç hymb në dukurinë e raporteve sociale e cila dukurinë është një prej shkaqeve të rëndësishme të aktit të vetëvrasjes. Struktura e familjeve tona është në një ndryshim të madh. Vlerat e dikurshme morale tonat po vinë në ndeshje me një sistem vlerash dhe antivlerash cilat po dëmtojnë përse përmi sistemin e qëndrimeve të vlerave që i kemi pasur dikur. Këto ndryshime të mëdha në strukturët në familjeve, këto ndryshime të mëdha në raportin në mes të prinderve dhe të fëmijëve, ndryshime të mëdha në mes njënës familje dhe familjes tjetër, si kurse edhe sistemi i punës të pofut ndarje të posaqve në mes të antarve të familjes, është përgjithsisht jo vetë në Kosovë, por edhe në vendet tjera një për i shkaqeve qypë. Individit qohët ose individit vehet në pozicion që të mendoj, sa është e drejt, sa është në regull që unë në këtë situatë, në cilën situatë nuk qmohët familja ime, në cilën situatë nuk qmohëm unë, në cilën situatë rezultatët që im rri unë jetë jenë të parancishme, a thu në këtë gjendje ka vlerë jeta ime. Po sa të filloj këtë mendim dhe po sa të shoqërohet këto shpjegime me mjete informative që është radio, qendrat radiofonike dhe qendrat televizive, duket se
këto informacione, indzisin ata që kanë fuqi potenciale, që mendojnë për vetëvrasje, që ta kryjnë aktin e vetëvrasjes. Musa po më vjen mirë që jemi gjithë grumë sonte, sepse gjithë i përkasim këti mjedisi, ma në fund fundit jemi asë lirë sa të bisedojmë bashkarisht, duhet të dimë se edhe marja në përgoj të quin në gjuhën tonë të popullit, aktin e vetëvrasjes nuk i kontribon fort rrujtjes stabilitetit individit. Sidomos rrujtjes stabilitetit psikologjik të të miturve të atyreve që janë në moshën 18 vjeçare. Përmendja, shpjegimet, interpretimet, kujtimet e tjera atyra që kanë të bëjnë me aktin e vetëvrasjes në disa vende janë vërtetu se pëndikojnë negativisht përkatësisht poshtojnë numrin e atyreve që kryjnë aktin e vetëvrasjes. Gjithë këta faktorë social, qoftë ndryshimet në familje, qoftë ndryshimet në shkollë, qoftë ndryshimet në mjedisin e ngushtë ku jeton familja e ynë, ato të qytetarë tonë të moshëve të ndryshme dhe gjinive të ndryshme, reflektohen në format të ndryshme. Kur njeriu nuk sheh perspektivë në jetën e vetë, jam i vendosur në këtë vend, ko marë shkallën me të lartë shkollimit, jam aftësu, nuk mu merë kush në punë, nuk shoh perspektivë në punë, nuk kam mundësi angazhimit tim për t'ja siguru veden jetën. Këto rase të mendimeve të ndryshme shkaktojnë venjen në pozicion të individit çfarë kuptimi ka jetë ati. Po sa të venhet në pozicion individit që ta kërkon kuptimin e jetës vetë, ndonë se dihet se atë fjala është për jetën e individit, jeta e individit nuk është fryt i vetë ati individi. Ai nuk e ka lindë jetën e vetë, është fryt i një jetët për gjithshme të cilën se cili prej nesh duke përfshirë edhe familjen duhet që ta mbrojmë deri në momentin e fundit. Kur individi bëhet i vetëdijshëm për këto pengesat në jetën e vetë, qofshin ekonomike, qofshin familjare, qofshin shkollore për arsye suksesit pa mbritur në shkollë, qofshin individuale për arsye se ambicet e tij janë shumë më të mëdha se sa që e lejon mjet rrethi i vet që ti realizoj këto ambicje. Të ai formohen disa qëndrime, të cilat qëndrime vështirë është që të parashifen, por ato qëndrime ja saktojnë sjellin e individit. Ato janë qëndrime vepruse, ato nuk janë qëndrime veç po shoh ëndër se do të jetoj më shumë. Nuk janë qëndrime se po shoh ëndër se nesër do të vdes, por janë qëndrime që shtin njeriu të merë veprim, ndaj jetës vetë të merë veprim, akt të posaqëm ndaj organizmit të ti, e posa të merë akt posaqëm me paramendim të vetin, të veçantë, gjithë këta faktorët një ashtë më shëndrohen në faktorë psikologjik. Nër këta faktorë të rëndësishëm psikologjik, ne e çmojmë çthurjen e identitetit të njeriut. Venjen, ose ma mirë me thonë, në mënyrë të kuptueshme, që regullimin e ekuilibrit, që regullimin e baraspeshës shpirtërore të vetë individi. Kur këtë regullim i baraspeshës, këtë regullim i mendimeve tona, këtë regullim i ndjenjave tona, mërin nivel shumë të lartë, atëherë individi merë rrugën e kërkimit të kuptimit të jetës i cili shpesherë përfundon me akte shumë të rënda, me akte të cilat akte, si kur se thash edhe me parë, jo vetëm që i dënën përkatësia fetare e ynë, por i dënën edhe qenja sesilit individ, i dënën edhe familja e ynë. Nesët, si Kosovë, si popullësia e Kosovës, por edhe si qytetarë të saj.
po përjetojmë një farë krizet identitetit tonë, po përjetojmë një farë krizet, çfarë jemi ne, kush jemi ne, kush kemi qenë për para, pse jemi sot këtil, etjerë. Në këtë kriz, po shpërtha një farë loj agresiviteti pakës edhe i pakuptushëm ose agresivitet që kërkon pak studim më të thellë. Ne jemi një fjallat gjithë një që jemi këtu dëshmitar të agresivitetit të ditës djeshme. Pa agresivitet i madhë i njeriut ndaj njeriut tjetër. Agresivitet në cilin tre veta humbin jetën, në cilin me dhejta individien të plagosur rëndë. E njëjta dukuri e demonstrimit mos knaqësis ka qenë edhe para para një javë jo plot, në Mitrovicë, pa atje s'kemi pas as vrasje, as plagosje. Në vendin tonë, në dy vende, pjesëtarët e njënës komësi dhe pjesëtarët e komësis tjetër, agresivitetin e kanë shfaqur në format ndryshme. Duhet i pen shpjegime për çfarë arsye që kjo. Duhet i pen shpjegime. Jeta e njeriut, atë nuk ka drejt të cënoj kërkush. Polici, ushtari, oficeri, profesori, bujku, a i vetë në projtje tjetës cili do qytetarë. Duhet për vetë në projtje tjetës cili do qytetarë. Sepse jeta e individit nuk është dukuri e cila mund t'i falet tjetërit. Nuk është dukuri të cilën ti e merë për tjetërit. Ajo është dukuri në cilën dukuri ti ki drejt me bu gisht, ki drejt të mpron atë, edhe ki obligim që duke mprojtur jetën e tjetërit një kohësisht të mprosh edhe jetën tëndë. Ky agresivitet nuk qaqet vetëm në qëndrimin e një njëre u të ndaj tjetërit. Në disa raste, agresiviteti të pruar këthehet edhe bohët kundërshtar i jetës së vetë vetit. Në këtë rast kemi të bojmë me vetë vrasje. Agresiv po, po unë agresiv jo ndaj shokut tim. Ai agresiv po, po jo agresiv ndaj meje, agresiv ndaj vetë vetit vetë. Sepse nuk mërin të gjej vetit, t'ja gjenj vetit vendin në shëshëri, nuk më rrinë t'ja gjenj vetit vendin në familje, nuk më rrinë t'ja gjenj vetit vendin në shkullë, e tjerë, Kjo kriz e identitetit të vetë njeriut në mbërëndësin shpirtërore ti, kjo kriz e jashtme në raport një individ ndaj individit tjetër, kjo kriz e jashtme në kuptimin, atë që kemi pas dikur, sot nuk e kemi, e këtë teren, sot ende nuk e kemi formu, si të zhvillohemi. Vetëm preokupimet e këtila, janë preokupimet që kanë një farë elementi që eshtyn individin spakut, mendoj për vlerat dhe rëndësin e jetës vetë. Ta dinin se në disa vende, përgjësisht, numri atyreve që menojnë të bojnë tentim për vrasje, është shumë më i madhë se sa numri atyreve që vritën. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si pas një studimi, në një vetë vrasje kemi pas 100 mendimesh, 100 qytetarë që menojnë t'ja marrin vetë tjetën. Edhe të ne, numri i atyreve të cilët i paralajmërojnë mjetet e informimit, kur kemi vetë vrasje, janë kaqë, ta dini se në një vetëvrasje, tentimet për vetëvrasje jenë disa herë me të larta sa që jenë në vendet tjera. A mund të kemi ndonjë mas para përgatitse ne këtu në Kosovë për arsye se kësaj dukurie nuk e kemi dhënë rëndësi edhe nuk kemi përvoja kush e di çfarë, por disa përvoja të vendeve të jashtme duhet në shërbejnë edhe neve si burim për mprojtjen nga kjo dukuri. Para gjithash, dukurit e vetëvrasjes dhe ndryshimet që ngjasin në strukturën edhe në raportet familjare janë dukuri që meritojnë studim të posaçëm. Programet shkollore
ne, të mos thëmë se nuk flasim fare për këtë, por në programet shkollore ne flasim për teoritë ndryshme të vetvraseve e tjerë e tjerë, ndërkaq vetvraset janë dukuri praktike. Ne kemi vlerë si individ, kur tjetrin e mprojmë prej humbjes jetës, nuk kemi vlerë pse ja shpjegojmë teorinë që shka mendu fjala bje një Sigmund Freudi për vrasje, që shka mendu Durkheimi për vrasje, e tjerë e tjerë. Aktiviteti i ynë duhet me qeni përqëndruar në mjedisin edhe ndaj njerëzve me cilët ne bashkëpunojmë ose me cilët ne jetojmë vazhdimisht. Krahas këtyre po relativizohet për stepërmi sistemi i vlerave të dikurshme, sistemi i respektit të individit ndaj individit, sistemi i respektit të trive ndaj prindërve të tyre, sistemi i respektit të ligjeve tona martësore, devalvimi i këtyre vlerave në kohën kur nuk formojmë vlera të reja, po hapësirë për qitë kry të disa individ dukuria e vetvrasjes. Kuptimi i jetës në formë shumë të lehtë, martesa me verë një kunor të sotme, pas disa ditë shkurërzimi e asaj martese. Numëri madh i shkurërzimeve, Kosova Kurs ka pas numër matë madh shkurërzimeve sa që ka këto vitet e fundit. Kjo të regonë se në strukturën familjare dhe në strukturën e atyre individve që menojnë të kryojnë familje, janë pyte disa sisteme shpirtërore të cilat ende nuk janë vendos edhe nuk janë pjek për të ngrit në atë nivel sa të kryojnë një familje e shnosh qysh edhe meriton individit që ta këtë familjen e vetë. Sistemet tona shkollore po ashtu gjejmë mundësi ma të mëdha për pengimin e kësaj dukurie. Kjo dukuri kërkën ma të e për angazhim të menimit njëri u të sësat kujtesës vetë. Nuk ka të bëjmë kujtohet kjo, më kujtohet ajo, ka të bëjmë qysh individin këtë situatë varfëris, qysh atë individ të ndihmojmë, për mos të qojmë, mos me leju që të vehet në pragun e marrës së jetës vetë. Zhvillimi i aktit mendimit, jo aq i kujtesës, është një për i kërkesave të përgjithshme të sistemit të arsimit në gjithë Kosovën, edhe është një për i kërkesave të rëndësishme edhe për avancim të arsimit përgjithsisht. Aty ku zhvillohet vetëm kujtesa, aty ku mendimi i njeriut largohet për ditës, për nevojave të përditshme, aty ku mendimi i njeriut kalon në sisteme fantastike, aty ku mendimi i njeriut lidhet me filmat shumëllojshëm fantastik, duke u larguar për jetës përditshme. Kujtesa e ti, elementet e majtjes në mend ti, njën elementet atila që nuk i shërbejnë rrutjes shnetit mental edhe mbrojtjes së vedit nga ato ndikime të mbrëmshme ose të jashtme të cilat ja rrezikojnë jetën, qenjen e vetë qytetarit ose qenjen e vetë në zonësit, studentit e tjere e tjere. Në vendet tjera egzistojnë qendrat veçanta për mbrojtjen e shnetit mental, në cilat qendrat veçanta ka departamente që merren me këtë punë. Me këtë punë me qeshtin e vetvrasëve për nërësysa është dukuri shumë e rëndë. Merën psihiatrit, merën psikologët, por duhet të adim se kjo dukuri kërkën psihiatr dhe psikologët specialistë posaqëm. Nuk është gjithë se cili mjek i aftë të zbërthej këtë dukuri. Nuk është se cili psikolog që e krynë psikologjini aftë të zbërthej këtë dukuri. Duhet të egzistoj specialistë profil i veçant i studimit të kësaj dukurie për qenë gjendje me hynë raj edhe me dhanë shpjegimet posaqme për mbrojtjen e të cilësit qytetar nga kjo dukuri. Po ashtu, si kurse që nuk egzistojnë profile psikologës që shëmë unë që merë me shumë probleme edhe shtypi i unë edhe gazetarë tonë
nuk janë gazetarë cilët kanë të njëjtin nivel të paraqitjes së dukurisë vetvrasës, sikurse edhe dukurive ekonomike, dukurive pronësore e tjerë e tjerë. Ai që merret me paraqitjen e këtyre dukurive në publik, ai duhet ta ketë stilin e vet veçantë. Ai duhet ta ketë mënyrën e posaçme të paraqitjes së kësaj dukurie, sepse me mënyrën e paraqitjes së vet ai mund ta shtyjë individin që të kryjë vetvrasje sa më shpejt. Më falni se unë zgjata përsipër, më po ju kërkoj falje edhe juve, por do të jemi këtu së bashku, mund të zbërthejmë dhe një qashtë edhe në bisedat tonë. Faleminderit. Faleminderit, profesor. Falenderojmë profesorin. Para se të kalojmë për të ftuar doktor Fahri Drevaj, ju bëjmë dije se mund të shtroni edhe pyetje në formë të shkruar ose përmes mikrofonit në pjesën pas ligjërimit edhe të doktor Shefqet Krasniqit. Faleminderit të gjithëve për mirë se ardhe. Faleminderit profesorin për një ligjërat jashtëzakonisht sukseshme. Profesor ndëruar, ndoshta jemi vonuar për tribunat të tila, ndoshta ka qëndasht edhe ma heret, më zgju, edhe me marrë si një problem jashtë zakonisht të madhë, fenomenin e vetvrasjes. Psikiatrat kosovarë, së bashku me psikiatrat shqiptarët Macedonisë edhe të Shqipërisë, vitin e kaluar në shtator, e kemi majt një takim, edhe ka qenë një tribun shkencore, ku ka qenë vetvrasja si temë. Aty i kemi nxjerë shifrat e vitit fundit, dhe me thonë, janë 4.2 dy vetvrasje në 100.000 banorë në Kosovë. Për ju të regoj për një numër, i cili duket shumë shokant në bot, duket i pakuptueshëm po ekziston, si mbas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Në vit janë 1.000.000 vetvrasje. Para mendoni, a ka vrasje 1.000.000, me të gjitha këto lufta nuk janë 1.000.000, janë shumë pak. Çka do me thonë kjo? Do me thonë kjo, gishtin kokës, se me të vërtet, është një dukuri e cila po na preokupon. Profesori tha, para lufte ka ekzistu me 0-0 dishka, mas lufte 4 shqipiprin para 0, dhe me thonë ka dalë 4.2. Unë isha ndalë në disa aspekte psikiatrike, shka për në gjanë me shëshirin tonë. Êshtë e vërtet, evidente, psikiatrit tonë, psikologët tonë, kanë studiuar njerëzit tonë të cilët kanë dalë prej luftes, dhe dikun streset dhe traumat, dhe me thonë njerës me streset dhe trauma, dikun dalin për 1.050%. Dhe me thonë atë edhe atë mundi me thonë se ka qenë, dhe me thonë popullata jonë, edhe atë e ka një pjesë shumë të madhe të shkakut që e kanë vetvrasjet. Kontribut, profesori i preku të gjitha pikat me rëndësi, unë e kësha mundar pak në aspektin profesional psikiatrik. Jo vetëm psikiatri që duhet ta identifikon vetvrasjen, dhe më thonë ta identifikon personin i cili ka mendime për vetvrasje, personin i cili ka kriz. Kjo është edhe mund të jetë e lehtë edhe për çdo person tjetër. Sa i përket psikiatrisë, psikiatria thot, dikon rrëth 90% të këtyne individve kanë ndryshime në shëndetin mendorë. Ato ndryshime janë të manifestushme në forum të depresionet, në forum të psikozave, në forum të ndryshimeve të personalitetit. Të gjitha këto smundje veç e veç, dikun i kanë prej 10 deri në 15% determinimin me suicid ose me vetvrasje.
çka po ndodh tek ne? Është vërtet thash për mi 50% të njerëzve me trauma dhe me stresë, me humbje të më të dashurve. Pastaj familja jon në tranzicion. Tranzicion politik, po tranzicioni më i vështirë, tranzicioni ekonomik. Ne në psikiatri e kemi këtë problem. Nëse na vjen personi i cili ka ide suicidale, personi i cili dan me bë vetvrasje, i merr rekomandimet që e përmendi profesori në për qendrat e shëndetit mendor, ose vjen të profesionisti, i merr rekomandimet se qa do të bëj pastaj edhe familja, si do të arruaj, si do të qaset, cilat janë ato fazat, cilat janë shumë të rrezikshme. Fazat rrezikshme janë këtu, nëse ai e ka vendos, shumë pak mundemi me bo atë. Mirë po, çdo vendosje, nuk ka vendosje e 100%, prapë si prapë, atë ka mjaft vend për të punuar. Dhe me thonë, mbesin alternativat edhe të vetë, individi i tillë ka shumë mendime që janë ambivalente. Ambivalente dhe me thonë, ata bëj ajo. Kemi hasin individ të cilët, pasi që nuk kanë pas sukses me kry suicidin, kanë qenë shumë të knashër. Mirë po, ajo knasi derin 4 muaj është jashtëzakonisht e rrezikshme, sepse në hovin e dytë, ata munden me marë energji të reja dhe prapë se prapë me bëve të vrasi. Desha të kthejmë atje ku isha ma për para. Shka po në ndodh me këshillat tona, me rekomandimet e profesionizme. Familja ka probleme egzistenciale, në më thonë familja jonë, shumica e familjeve tona. Ato nuk po munden me përcjell familjarën e tyre, atë që psikiatri ose psikologu e ka rekomandu si të veprohet me te. Pastaj, nuk po munden me furnizue me barna të ndryshme të cilat për momentin janë edhe shumë të shtrenja. Këtu për në ndodhë neve ajo këputja. Profesionisti për jepë të gjitha këshillat, familjarët kanë probleme egzistenciale, edhe kështu aty për ndodhë ajo bëshloku, ku pacienti ose personi për mbetet pa përkraje. Aty egziston rreziku më i madh praktik. Këtu, për pas psikiatrit, mund të ndihmojnë të gjithë. Falë zotit që familjet tona prapë, është ajo thonjë evidente, që një njeri, një individ i smuar, është krejt familje e smuar. Të popuj tjerë, kjo nuk egziston. Para fjallë, pare profesori, pak më pare, për meni Slovenin, që ka pos kuotën më të lartë të suicideve, unë e kam qenë, kam studiu në Zagreb, dhe një Sloveni ka dek nona, edhe vesh një dit ka mungu për imësimit. Nesër men ka ardhë, nuk ka parashit mërzitje për nona në vesë, sa ka parashit mërzitje për humbje në ligjëratës. Edhe kërkon të shumë shënime se i ka hu pa dit. Para me ndani që kjo nuk është tek na, nuk është tek ne, dhe më thonë, ne jemi shumë solidar, edhe kemi forës, edhe kemi burime se si individin tonë të nxjerrëm prej ideve suicidale. Sa i përket etiologjisë, psikiatria e spjegon me tri rrafshe të etiologjisë. Me rrafshin biologjik që mendohet se ajo është gjenetike, dhe më thonë është diçka që i përcjellet. Mirë po, deri me sot, shkenca nuk ka rrit me spjegu atë përcjellje në mënyrë shkencore dhe të sqaruar. Ka dhënë disa teori për ndoshta është prishje e ekuilibrit në mes të neurotransmetuesve. Mirë po, edhe ajo teori nuk e ka shpjeguar mirë suicidin. Për pas biologjisë, psikiatria e merë sociumin, dhe më thonë rrethën ku jeton individi. Pastaj e merë edhe qasjen psikike të ati individi. Këto tri rrafshe janë të lidhur jashtëzakonisht kompleks, dhe më thonë të regojnë një kompleksitet jashtëzakonisht të rëndë, të komplikuar. Mirë, po me gjithate,
në të gjitha agjendet, edhe të profesionistëve më të avancuar, dhe më thonë janë këto tri rafshë aty ku ulumtohen shkaqet. Neve në rëndojnë shkaqet tonë në Kosovë, se na për këta përbagujmë harash. Dhe më thonë që të 4.2-shin, ne duhet mi gjithë shkaqet. Është shumë evidente aje që e përmendi profesori. Se me të vërtet, papunësia, dëshprimi, një shpresë të cilën të rritë, jashtë zakonisht janë kuadra disa për i tyne, janë zakonisht të brisht dhe mendojnë që nuk janë ka shojnë shpres për para është e gabuar. Unë mendoj se në Kosovë nuk ka vend për defetizëm, nuk ka vend për mos besim. Profesori tha që është më rëndësi që të kryojnë kuadra, është shumë e vërtetë. Ne nuk kemi lanë dhe cilë e studion vetë vrasjen. Aje quëtë suideologia, mirë po, edhe aje ka marë. Qatë bujmë para prakesht? Ne para prakesht mund të armatosimi me dhije, të e fillu prej planeve, në shkolla fillore, pastaj në shkollat mesme, në fakultete dhe në departamentet përkase, si kur si që është departamenti i sociologjisë, i psikologjisë dhe departamenti i psikiatrisë. Psikiatria rekomandon njeriun me ide për vetvrasje nëse e kemi një vëmendje të shtuar, mund ta evidentoj godi çdo njeri. Ato janë simptome që ajë na i thetë neve, edhe janë simptome që ne duhet mi po të ajë, pa na i thonë heshë. Simptomet të cilat na i thetë ajë, janë mendime të erta, dhe më thonë janë mendime depresive, se për i kësa i bëhet e s'ka kërgjë, unë e po hiqem, unë e s'ku marrit kërgjë një jetë, dhe më thonë, është vije e fundit e bilancit e njërës në më të zi, dhe më thonë janë të gjitha bilancit 0-0. Kjo është helet, ajë tërhiqet për i punës, dhe më thonë këto janë simptome cilat ajë na i thetë. Aje simptomatologia tjetër që nuk në thetë kur gja, po duhet në bazë veprimtarive të tjera motorike që i thomë në psikiatri janë. Individi ose personi tërhiqet, ja fillon mishit ose më kujdes për gjërat e shmushme që i ka, ose mishit, ose me kryuet testamentin. Kujdeset për problemin rrëth vendit se ku dhe të shkojnë në bëdën e amshuar. Nëse individi ndalët për aktivitetit, interesin e këthen ka vetë vetja e vete, edhe pa fjalë, dhe me thonë, ajë njeri ka nevoj për ndihmë. Te ajë njeri neve një ditë, na lajmëruhen një ditë, ose sinjalet për suicid, për vetvrasje. Gjdo njeri mund të ndihmoj. Ne duhet mi forcu, mi gjithë burimet të cilat këtë dukurit të shëmtuar ne prevenojnë, ne nga dalsojnë, ose prej kësaj dukurie e ndalin krejtësisht dhe e fitojmë një njeri produktiv, sepse thash ma por, a njeri është ambivalent, prapse prap i ka dy menje. Në psikiatri vitin e kaluar e kemi pas një rast kësisoj. I ka pas 5 fëmi, me një shtatorë ka ndodhë kjo, i kanë kërku para për libra, s'ka pas. Ju ka premtu se nesra të gjitha do t'i kena të. Shka ka bo, aj o përgadit për vetvrasje, gruja e ka hjek mas disa qastës, ja ka hjek lakum prej qafës. Ka qenë psikiatri, ka nejtë dë muj. Ka shpëtu, tash është shumë i gëzuar. Ne ja kemi gjetë burimet për dekurajim, dhe më thonë për muhije këpër jasaj në gjarë e të zezë. Cilat ja kemi gjithë burime? Ja kemi gjithë burime të rritje e fëmive. I kemi përdor edhe faktorët, edhe të mirat e fesë. Dhe më thonë, se shdë njëri e ka fatin e vetë të shkruar. Ne themi në gjene, mirë po
besimtar thonë të Zoti, se cilë e ka fatin e vetë dhe në fakën e vetë. Ulqinak thonë e ka riskun e vetë, edhe shumë e vërtet. Njeriu mas dy muive ka qenë shumë i gëzuar dhe kemi dëgjuar pastaj edhe mas 3-4 muive që është një njeri shumë i devotshëm edhe shumë i faleminderueshëm. Këtë prevenim mund të bëj edhe psikiatri, mund të bëj edhe mësusi, mund të bëj edhe hoxha, mund të bëj çdo njeri i cili është dashamirë. Ka në literaturë që këtyne njerëzë mundet mi u folë dikush edhe të kundër tem, që ta krynë suicidin se zbuhet në i punë e madhe, ose bënë dë një bëmë. Kjo është në mesin e adoleshenve, edhe kjo neve përna bënë njështë zakonisht të sfidohemi. E përmendi profesori përna në këtë dukuri përna dele dhe një dukuri e shumëtuar, edhe plaku 80 vjetë nëse bën vetvrasje për neve është humbje dhe dështim profesional. Por nëse bën një fmi 13 vjetë ose një adoleshen 14-15 vjetë, ma i riset 18 vjetë për neve është jesh zakonisht dështim profesional. Porosia e profesionist dhe psikiatër. Ju lutemi në të gjitha halkat, çdo njeri, pa ndë një shkollë, të arsimit, mund të ndihmoj. Me që ato shenja që i përmena për para. Me shenja që flet, edhe me shenja që s'flet. Faleminderit. Falenderojmë doktor Fahri Drevinjën. Kur përmenda shkaqet e vetvrasjes, nuk ceka edhe mungesën e besimit. Por këtë e bëra qëllimisht, sepse këtu me ne është edhe doktor Shevqet Krasnici, i cili do ta plotësoj këtë. Urdhëroni. Bismillahirrahmanirrahim. Falëndrojmë Allahun e madhruar, i cili jetën njerëzve u a ka dhuruar, me mëshiren dhe rahmetin e vetë dhe me drejtsin e vetë. Këtë jetë të cilën Allahu a bëri njerëzve emanet dhe përgjegjësi, me të cilën ata i shijojnë të mirat e kësaj dynjaje, kalojnë në përrymma dhe rrugë të ndryshme, her pozitive dhe her negative, her të ëmbla dhe her të ithta, shumë her në mjegolla të shumta dhe të thella, shumë her edhe në rrugë thuajse të pafund. Por ai krijues i cili ka krijuar njeriu dhe ja ka dhuruar këtë jetë, a thuaj ka lënë njeriu diçka pa ja cekur dhe ndonjë problem pa ja zgjedhur. Thot Allahu i madhruar në Kur'anin famlart, qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Tashme o ju njerëz, o ju njerëz, krejt njerëzit, u ka ardhur juve liber, nuri, drit nga qielli, nga i madhi Allah. Në përmjet këti nuri dhe kësaj drite, Allahu i madhruar i nxjerr njerëzit nga errësirat, i ka cek një shumës, sepse errësirat janë të shumëta, në drit, sepse është një, është rruga Allahu të zëvëgjel, me lejen e tina. Vë jehdihim ila sirati mustaqim, dhe u dhëzën njerëzit
në tariqën mustaqim, në rrugën e vërtet, në rrugën e Allahut. Kjo është fjalët e madhe të Allah, gjellë shënëhu. Dhe nëse këthehemi të ajë popull, në gjuhën e të cilit ka zbritur kjo ajet Kur'anor, ku pikësi pari atyre i dedikohet, e pastaj edhe neve ma vënë dhe krejt njerëzimit në botë, gjejmë se ata njerëz kanë qenë në humnera të shumëta dhe të pafundshme. Ata vëllezër dhe motra jo se vetëm e kanë mbytë veten, thonë të drejtën një gjë e tillë nuk ka qenë njohur të arapt. Por ata kanë bërë diçka edhe mazi. Ata i kanë mbytur foshnjët dhe fëmijët e tyre. Dhe nga ana psikologjike, dhe ne kemi ekspert këtu, më e rand është me mbyt fëmijun se sa me mbyt vetë vetën. Tha ndryshe ma lehtë njeriu për balën vdekjen, se sa me pa e birin ka vdes, e le më zotë më sedhasht, me varros orat e të gjallë. Kësi njerëz kanë qenë ata të cilët u zbriti kë Kur'an, në gjuhën e tyre, por Allahu i madhruar, i nxirë me këtë Kur'an në nuri dhe në dritë, dhe shumë shpejt, të argumentojmë këte, jo me fjalët e muslimanëve, se ne jemi musliman, por me fjalët e dëshmit e disa njerëzve të drejtë, jo musliman, filozofa dhe sociologa dhe orientalista dhe dietar të shumët, të cilët janë besnik pranë të vërtetës. Sa për ilustrim, thëtë se i të lutë në librën e vetë Historia Arabe, kanë qenë muslimanët në shekujt e mesum, të vetëmuar, të vequar, në shkencë, në filozofi dhe në arte, dhe kanë shpërndarë ato kudo që kanë shkuar, dhe prej tyre ka ardhur në Evropën, e atërshme dhe kanë qenë shkak për civilizimin dhe ngritje në saj. Këtu nuk janë fjalët muslimanve, por të jo muslimanve. Thot filozofi njohur Anglez Bernard Shaw, ka qenë feja Muhammedit, ne nuk themi feja Muhammedit se është feja islame, por i qëndrojmë besnik fjalës e ti, ka qenë feja Muhammedit në një nivel shumë të lartë, të respektit të madh, të pas parasysh aftësit e asaj feje që i ka për të tretur problemet e ndryshme të njerëzimit, dhe është e vetëmja feje cila mundet me i tret problemet e vazhdushme të gjeneratave të ndryshme të njerëzimit, dhe është obligim, vajib, obligim, që një njeri si Muhamedi të quhet shpëtues i njerëzimit, dhe sikur se ai apo i ngjaj shumë me te, të kishte marrë në dorë frajt e këtij e kësaj bote, në këtë kohë do të kishte arritur me zgjidhë problemet e pafondshme të njerëzimit. Dhe shumë dëshmi tjera, nuk do të zgjasëm, bie pyetja çka ka të bëjë kjo me vetvrasjen. Kjo dukuri e njohur në botë shumë herët, e njohur në botë edhe të fetë e tjera, shumë e përhapur në kohën e fundit në tërbotën, në rritje sipër edhe në Kosovën e pas luftës. Kjo dukuri për të cilën është shkruar dhe folur shumë dhe gjatë. Bie pyetja a thua Kurani famëlart e ka anashkaluar këtë dukuri, a thua Kurani famëlart të cilën për të cilin thamë se është nuri dhe drit, i cili u dhe zën njerëzimi dhe nëzirë ga humnera, a thua ka nashkaluar këtë dukuri, asë një herë jo, Zotë i mos e dhashtë. Korani ka folur për te dhe ka dhonë ilaqe për te, e të shofu mas pak se qfar ilaqe ka dhonë dhe a ka dykun mbot, ndo një studim i cili është bërë, edhe ka dhanë ilaqe të ngjajshme me Koranin e lemu mja të i kalu, se zjen shprehe mja të i kaluar. Thatë Allahu Azza wa Jall në ajetën e fundit të surës Yusuf, ma kane hadithen juftara,
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. نكشت ثاني فيا نكشت فيال اتسلا شبي فت بور أشت aje që vërtetën atë që i ka zbritur Muhammedit alayhi salam, wa tafsil kulli shay, dhe spjegon çdo gjë, dhe spjegon çdo gjë, e sqaron çdo gjë, çdo gjë, pra dhe vetvrasjen duhet ta sqaroj Kur'ani, se është një gjë, është një çështje e cila ka ndodhur dhe ndodhet. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, dhe është udhëzues ky Kur'an, dhe është mëshirë ky Kur'an për ata të cilët të besojnë, sepse ata marrin nuri dhe drit për i ti Korani, ata ndryqohen, për ata rësia ata i mjekon, dhe ata i shëron kë Koran. Pra spjegim dhe sharemi të gjdëgjëje, la ilahe illallah, pra dhe vetë vrasjes. Pa tjetër, se Korani famlart, e cek tham këtë dukuri dhe cek i lachin e saj. Por si pare të shofëm në pika shumë të shkur të ra, se qka flitet rrëthsaj kësaj dukurie një bot, ani pse të seken ligjerus të me hërshum, Allah ishë përblej për kontributin e dhenë. Në një raport të dhenë me nanë shtator të vitit 2006, nga organizata botërore shëndetësis, vendoset që 10 shtatorit të jetë dita ndërkomtare preventive ndaj vetëvrasjes, nëm që s'ka thonë dita e festime vetëvrasjes. Po ka thonë dita preventive ndaj vetëvrasjes. Dhe kjo organizatë se seki profesori parafolsi, jep statika se numri është i të mërë shumë. Në vitin 2000 sa për ilustrim, sjell një shifër 815.000 njerëz në botë kanë bërë vetëvrasje, gjë që është dyfish më shumë se sa numri i konflikteve. Mës popujve, mës fiseve, mës shteteve, ku dikun është rrëth 30.000 para fërsisht. A gati më rinë 1 milion në vit njërës që vrahen. Thanë ndryshe, në gjdo 40 sekundan nga një njeri në bot bën vetëvrasje. Dhe sa të tjerë të mtojnë me bani gjatë të tilë. Dhe statistike se jep të kuptohet se Liotania është e para dhe shtete tjera të ish bashkimit sovjetik, ku ne kemi sjell edhe statistiken, por nuk do t'i lexoj të pas parasysh kohën që kemi të kufizuar. Vendet e bashkimit sovjetik kanë numrin më të madh. Vendet islame kanë numrin më të vogël. Vërtet këto shifra të mëdha flasin se kjo dukuri është shumë e madhe, është shumë e përhapur dhe ja vlen më fol për të gjëra gjatë. Ja vlen dhe njeri u rëqethet, kore paramendon këtë dukuri të të mërshme, kore paramendon se njeri u e mërë atë hap i cili është më i rëndi, që mund të boj mja marrë vetë vetës jetën. Prej shkaqeve të cilat i kanë cekur, janë të shumë të dhe i cekin edhe parafalsit tanë. Shkururzimi prindërve, vdekja ndonjërit nga të afrimit e tyre, më suksesin dashuri, droga, alkoholi, ndrimi vendit punës, vërfria, gjendje ekonomike që ceki profesori, gjendje sociale që ceki ligjëruesi me hershëm, dhe kështu me radhë. Shkenstarët të shumë të cilët kanë studiuar mira rastet të vetëvrasjeve, vërtetojnë pa tjetër shmerin e përpjekjes dhe interesimi që duhet kujdesur për ata të cilët kanë probleme psiqike, trauma për probleme tjera shoqërore, sepse të dhënat e kombeve të bashkuara për shëndetësi tregojnë se 450 milion njerëz në botë vuajnë nga trauma të ndryshme, kanë depresione të ndryshme, ku krejt ata munden me marrë një hap të tillë sad apo nesër. Natyrisht këta dietar nuk e mjekojnë smurjen para se mos të murë.
ndëgjuat profesorën dhe doktorën më herët, ka thëtë se na vjen neve një pacienti dhe ne mjekoj. Ka të drejtë, kjo është profesion një mjekut, por mjekun nuk thëtë njeri ju të nalu se ti e smu dhëtë me të shëru. Por pretë në ordinancën e vetë dhe në spital me i shku edhe me shëru. Bije pyetja, po që si shkoj heqaj? Që e shkon në spitalaj, hithë shkon mu, korë shkon. Qka i bëhat atina? Pra, djetarët të cilët janë munduar me zgjedhë problemin, nuk kanë arritur me gjetë një ilaq. Nuk kanë arritur, wallahi, me gjetë ilaq, i cilë mjekën dhe ndalën këtë smundje para se më ndodhë, se kur ndodhë shkëkne e 100 talkina ndash. Nuk kanë arritur me gjetë ilaq dhe vërtetën atë se numri vetë vrasjeve sa vjen në shtohet e nuk pakohet. Shtohen studimet, shtohen seminarët dhe konferencat dhe ligjeratet, botohen librat të ndryshme dhe punimet të ndryshme, shkencore në kataran të botës, hargjohet potencial i madh i parave, por vrasja, vetë vrasja vjen dhe sa shtohet në kataran të botës. Vetë vrasja dukuri e përhapur bukur shumë edhe në vendin ton dhe këtu në njët në lukth, kur nalëm dhe flasëm për vendin ton. Kë popull i shkret, para luftës e ceki profesor Peziti, cili ka qenë drejt për së drejti i kyqur në këtë qështje, nuk ka ditur që a kjo dukuri fare, dhe ne, pa tjetër duhet nalimi të gjojmë psehin, pse o mëslimon, pse o ju psikologa dhe ju sociologa, pse ju neuropsiatra dhe ju arsimtar dhe ju ministri arsimit dhe shëndetësis dhe institucioneve tjera të cilat kujdesen për jetën e njerëzit në Kosovë edhe ministria mbranshme dhe drejtësis atje. Pse unë mendoj dhe letë më mposh dikush nëse mundet, sepse jemi në debat hapur, jemi dalë me diskutu dhe më mundu me zgjedh një problem, me zgjedh një problem, i cilin a prokupon të gjithve dhe dridhet goja dhe rqethet lkura, kur flasim dhe ndëgjojmë, si tha profesor Peziti, se çdo javë vetë vritet nga një musliman, nga një kosovar, nga një qytetar i Kosovës. Dhe neve më shumë të na dhem vendi jonë dhe populli jonë, se jim pjesë e kësaj toke dhe të bitë e këti dhe jo. Para luftës se ceki profesor Peziti në pika të shkurtra, populli jonë ka qenë unik, populli jonë ka pas tradit të shkelqyër. Nga dhe që kam shkuar në përbot, pak kam gjetur një unitet dhe një rreth social të fort, si kurse që ka populli jonë. Para luftës ka pasë vlazën të varfor. Para luftës kanë pësuar njerëzit edhe humbjen familje, ka pasë vlavrasje me zveti, bela. Para luftës ka pasë edhe smundje, se smund nuk nalën prej që kryu dyja dhe në kiamet, por kur se këtë gjithë njeri cili ka marrë guxim, me mëndu diçka të tilë, edhe nëse ka gëstuar, zvlenë më përmen fare. Deshti zoti, gjdo gjo me caktim të Allahut, dhe në vitet e pakta të para luftës dhe në veçanti të pas luftës. Populli jonë, në veçanti rinia jonë, kjo është problem socialo kë. Për feja është edhe sociologi. Ani pse këta nuk e fusin fena të, po në realitet feja është sociologi dhe sociologia duhet ndërtohet mbi fen, apo nën fen. Rinia jonë, filloj të kërkoj një kultur të jashtme, edhe kësa e dha sinet profesor Peziti. Tjetër, si kurse unë ngop me traditat dhe kulturën e stërgjëshve që ka trashëguar me shekuj, qatë unitet, qatë afrim të madhë, qatë rahati shpirtërorë dhe qëtësi që ka pas. Dhe filluan të kërkojnë kulturën e huaj, që për neve është e huaja edhe së dhe kësa e dite, ajo është kultura evropiane dhe erdhë me të madhë i hapën dyrt. Me folë realitetin,
Në atë kulturë gjetën tri tonë shumë gjërat e cilat i kishin të mëngëta maherët. I gjetën, është të vërtet që i gjetën. Por në atë kulturë nuk e gjetën prehjen dhe knatësin shpirtrore, sepse aje nuk e gzistën nësë të ta. Nuk paten dhe nuk gjetën kulturë shpirtrore. Nuk ka, sepse realiteti është, që cek edhe parafolsi, se ata kanë punuar shumë për këtë dynja. Kanë punuar gjdo gjamja plëcue veti gjdo dëshirë, por çkretit nuk kanë punuar për shpirt kur gja. Dhe ka me të vëkum i madhë, zbrastire madhe, edhe gjdo herën mësë aftësin dhe arritja si zgjedhe si problemeve të dynjas, dhe vetë me probleme zgjedhe me dalë për i kësaj dynja e krejtë. Edhe ju bashkan gjithëm edhe në atyre, edhe sot po në gjenjeve, që i ka gjithë ata dhe që ka është tuk i gjithër sot data. Po. Për këtë arsye, rezultatet e disa holumtimeve shkencore japin të kuptohet, se njerëzit krejt botën të cilët janë të lidhur dhe shkojnë për faltore, 4 herë kanë shansa më pak me bërë vetvrasje se sa ata të cilët nuk shkojnë për faltore kur. Dhe të dhënat e organizatës botërore të shëndetësisë japin qartë të kuptohet që i kemi edhe tabelat praneve, se bota islame është më e ulta në ndërmarrjen e këti akti jo njërzor. Pse? Sepse shkojnë për faltore në për gjamia dhe i kanë të lidhura zemrat e tyre me shtëpia të Zotit. Shkenstari Dokheim nga Universiteti i Karolinës Veriore, pas studimeve të shumë të rrëth vetvrasjes, ka bërë një analizë krahasuse mes feve të ndryshme, a thu feja ka ndo një ndikim të madhë në këtë drejtim. Dhe ka marë drejtime të ndryshme të feve të kryshtere të cilat janë atje. Dhe ka parë se nuk ka ndo një ndryshim të veçan që vlenë të ceket. E ka marrë, ka krahazuar fenë kryshterës komplet me sekte dhe fraksionet e saja, me fenë evreje nuk ka mundur me sillë ndonjë rezultat të pas parasysh numërin e vogël të evrejve që ekzistojnë atje. Dhe nuk ka pas tjetër zgjedhje me vetëm ta merrë fenë kryshterë me të gjitha fraksionet e saja dhe të bëjë krahazimin me fenë islame. Dhe ka pas ndikimi i fesë islame në ndalimin e kësaj dukuri është i pak krahazu shumë me fetë dhe fraksionet e tjera. Kjo studimi imi, i ti, e jo i imi. Bie fjala, pse muslimanët nuk kanë vetvrasje? Nuk kanë muslimanët vetvrasje. Statistika nuk kepse në botën islamë ndodhë vetvrasje. Dhe këte u argumentojnë nga praktika, që kam jetuar atje hiqma pak se 15 vite, dhe asë një herës më kujtohet se ka ndodhur ndonjë një herë ndonjë vetvrasje, edhe nëse ka ndodhur bindu nëse ka qenë shkak i qmenduris. Së mundje psiqike me rat hap dhe nuk e din qa për bën. Ajo të ne një islam justifikohet sepse njëri ju pa men nuk i shkru në kalemi. Nuk po në lapsi për te. Pra, bie fjala pse? Sepse dukata dhe lumturia shpirtrore është prezente të muslimant, edhe pse ndoshta anë e jashtme nuk është prezente të muslimant. Por gjithmonë ajo mbrendshmja është më e rëndësishmja e cila drejton të jashtmen e njeriut. Në botën arabe nuk ka vërfëri, 2 milion njerëz jetojnë në qytetin e Varrezave, quhet në periferi të Kairos. Sa shqiptar jetojnë Varreza? Asnjë. Tanë jetojnë për shtëpia. Tanë jetojnë për shtëpia. Asë një shqiptar nuk i ka kushtet më të vështira. Apo thuaj një numër shumë i vogël, për mësë me qenë ekstrem, se sa krejt Bangladeshi atje, i cili numërojë prej vendeve më të varë foran botë, dhe i cili ka përmi 100 milion banorë, jetojnë kajrë 2 milion njërë në qytetin e Varrezave, të Firaunët, të Egjiptit, të vjetër Kiptas. Jetojnë një
vërfëri të hatashme ku janë shpërngullur nga Sinaja kur është bërë lufta arapo-izraelite, por nuk e vrojnë veten. Ana materiale u mungon, por ana shpirtërore nuk u mungon asnjëherë. Pra, pse një qetësi kaq e madhe tek muslimanët? Pse kaq pak vrasjet e ta? Sepse muslimanët e kanë Kur'anin, e kanë Islamin, i cili i lidh njerëzit me Allahun e tij, me krijuesin. E bëjnë njeriun që nën stop ta ndjej veten se është i kontrolluar dhe i dirigjuar dhe i përcjellur nga qielli i shtatë atje nalt, nga i madhi Allah. Dhe se për çdo vepër të cilën e bën ka me dhënë llogari nesër pas kësaj jete. Pastaj besimi i muslimanit në botën e ardhshme e lidh njeriu shumë me Allahun dhe jap të kuptoj njeriu se jetën e ka emanet prej Allahut dhe se çdo fjalë dhe çdo lëvizje dhe çdo vepër të cilën e bën e vogël apo e madhe i shënohet, i ruhet dhe nesër i paraqitet përpara dhe do të jap llogari për çdo vepër që ka bërë. Për atë arsye është e vërtetuar edhe nga ana e sociologjisë islame, po flas gjithherë, se nuk ka send, nuk ka gjë që e lidh njeriu më shumë pas besimit në Allahun sesa besimi në botën e ardhshme. Nuk ka diçka që lidh njeriu më shumë dhe e bën më stabil. Për atë arsye nuk e përmend Allahu kot me qindra herë botën e ardhshme dhe besimin në ahiret dhe ringjallje në Kur'anin famlar. Thamë herët se shumë djetarë dhe shkenstarë kanë punuar shumë për të zbuluar shkacjet e vezvratjes, vetvrasjeve, arsyjet, metodat, mënyrat e shërimit të kësaj smundje e kashtë të madhe shoqërore. Por nuk kanë arritur të bëjnë një gjatë të tilë, nuk kanë arritur as të zvëglojnë, të këthehim i Koranit famlartë. E ta shikojmë se qka ka në këtë dukuri. Thamë herët se Korani madhruar është shpjegim për çdo gjë, edhe këtë duhet ta mbajmë mend çdo gjë e cë Kurani madhruar. Pra edhe për ndërmarrjen e këtij akti trishtues. Gjejmë se Kurani famlar që ka kushtuar një rëndësi shumë të madhe kësaj dukurie, atëherë kur na urdhëron ta ruajmë jetën tonë, se tham ta ka dhënë emanet. Nuk ke të drejtë me manipulu me jetën tënde as me gishtin më të vogël dorës apo të këmbës. Nuk e të drejt me manipulu, nuk është pron e jotja jeta jote. Jeta jote është pron e krijuesit, ta ka dhuruar ty me përdor atë, me shërby atë, për vete dhe për të tjertë, dhe ta mërë kur donë dhe e pat puna jote. Për atë arsye ka thonë Allahu i madhruar në surët e Nisa, wala taqtulu anfusakum. Dhe mëse mbët një vetë vetën e juaj në mënyrë urdhërore, urdhëran në mënyrë të prerë dhe nuk lenë hapsije për të diskutuar më shumë dhe për të kujtuar. Mëse mbët një vetë vetën e juve. Pra mua ashtu si thëtë, mëse mbët një njerin tjetër, mëse dërdhë një gjak pa fajë. Gjithashtu mëse mbët vetë vetën tanë dështë i njëti urdhër. Mënyrë të prerë nuk ke të drejtë mja marë jetën tjetërit, gjithashtu nuk ke të drejtë mja marë jetën vetës tënde. Mirë pa thue, kë urdhër i prerë mjaftën të njerëzit për më ndalu nga kjo dukuri. Shkenstarë të ndryshëm të cilët janë marë me këtë smundje, kanë thanë, shëtësek edhe profesori, se duhet me hëllumë të shkacet dhe me dhanë njeri ju të shpresë për jetë, dhe të cekë një rast të shkelqyshëm. Shpres për jetë, me ndënë se Korani e kanë ashkulluar këte dhe kanë zbuluar shkenstarë të onë. Se shtë mundur? Korani këte e ka cekë para këtyne. Allahu thëtë me fjallë të ambla. Shpres dhanë se për çdo njeri në botë i cilë është i dëshpruar, i cilë i ka problem të jetës, qëfar do drejtimi që oftaj problemë. Vëla ta këtëluan fësëkum, mëse mbët një vetë vetën e juaj, inë Allah e kane bikum rahima. Më të vërtet, Allah është më shirë shumë da ju, o ju njerëz. Allahu më shiran
Rahmeti Allahot është i madhë, me dhonë mëshirë njeriut për jetë, me dhonë mëshirë njeriut se jetë është sprovë. Allahu ka thonë Kur'an se do t'ju sprovojmë me të këqija dhe me të mira. Me dhonë njeriut shpresë mbas çdo vështërsie vjen lehtësimi. Me dhonë njeriut shpresë është pamundur në botë njeriu mos të kaloj në përfaza të randa. Por kalojnë ato. Dhe bie pyetja tjetër, a thotë çdo njeriu i avlen dhe i kryen punë shpresa? Prap në thënë sociologët, jo, dohet përdorur të disa njerëz mënyrën kërcënuese. Dhe këtë metodë dhe cë Kurani famlartë, me njëherë shkallën tjetër, në të njëjtin ajet. O me jef'al dhalika udvanën o dhulmen, fesofe nuslihi nara, o kanë dhalika ala Allahi jesira. Tash ana kërcënuese dhe aji cili e bën një gjest të tillë, kemi për ta futur në zjarë të gjehnamit. Kemi për ta futur në zjarë të gjehnamit. Wa kana dhalika lillahi yasira, dhe një gjë e tillë është e lehtë për Allahun. Është e lehtë me të ringjallë nesër dhe me të futë në gjehnam. Po, nuk talen shpresa, talen friga. Njerëzit i humbin shpresat për jetës dhe dën me zgjedh problem. Dën me zgjedh problem. Jo, po po dën me ran problem. Jo me zgjedh. Duke menduar se vdekja është pyetje disa sekonda dhe disa minuta, duke shfrytzuar shejtani i mallkuar, armiku i përbetuarin njerëzve, këtë zbrastir që ka i në trunin dhe i në manin dhe zemrën e ti. Se vdekja është një moment i shkurt, dhe krejta ta që kanë de kanë pushu e pej problemeve. Kështë tha ty? A bën me ditë kështë tha ty e që ata që kanë vde kanë pushu? Po thu ti dhe shejtani ytë. Ndërsa ai i cili i merë shpirë tatë, dhe ai cili i bashkon trupat me shpirta, nuk po thot qashtu. Po po thot ai cili ndërmer një hap të tillë, fesofe nuslihi nara, kemi për ta futur atë në gjehnem. Pra po ikpi një probleme të vogël të dynjas, që nuk ka problem dynja që është i pasgjidhur, e po shkon të një problem që është i pasgjidhur, po fut është një dënim të randë pa fund shumë. Për atë arsye me spjeguar këtë madhjan, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, ai i cili mbyt vet veten e vet me hekur, hekur të zjart, hekur të ftoft, me arë ftoft apo zjart, i quajmë ne, kret kjo s'është më rëndësi, do të vjen me atë armë ditën e gjykimit tu i ra vet vetes vet. Dhe ai i cili mbyt vet veten e vet me helum, do të vjen ditën e gjykimit me helum dorë duke pi. Dhe ai i cili mbyt vet veten e vet duke kthyer prej snalti, do të vazhdojnë xhehenam të i kthy pej kodrave poshtë për gjithmonë në xhehenam. Po dëndeni matrant? Po dëndeni matrant? Pra ta cek dispozitën se nuk bën, ta pëshpres për jetë, nuk talen, ta të regon pastaj diagnozën që shëkin fund dhe qëfar dënimi ke. Pra bindja fetare dhe qëtësia shpirtrore bën njeriun, që qëfar dë problemi në dynja ta përbaloj. Mund ta më hën këtë dikush? Mund ta më hën se bindja fetare dhe qëtësia shpirtrore bën njeriun përbalushum nda ishtë dë sfide në këtë dynja. Sa njerëzve kanë dek familja komplet në luft për i zetë zotit. E shfrytëzoj rastin. Më një herë pas luftës kam shkuar me disa vëllezër që jenë këtu ndoshta prezent të familja jeshare, Allah i mëshiroft. Duke një përgjegjësi timen me ngushëllu dhe me dhonë gajret, se inshallah janë prej shahidave dhe inshallah kanë pushuar prej telasheve të dynjas, dhe kur janë futur në dhe në tyre, në vend se t'i jepën e gajret,
ata me pëshin mu gajret. Zoti ka caktuar, Zoti i ka marur, Zoti kështë ka bu emër, dhe në thash vetë me veti, këto nuk pas në qka lypi. Pse se mytën ata vetën? Sepse ju kam pështetur Allahu të madhrum, dhe kështu më radhë në tënë në problemet i jera të cilat i ndodhë dhe njeriut. Pra nga kjo këthemi se, nëse është problemi vërfëris, që cekë i profesor për aziti më herë se rrëth 15% popullit ton janë në vërfëri ekstreme, i pështetet Allahu të madhrum, rrëzku ndorë të kujna është, ndorë të Allahut, ata që të ka shkruar Allahu ki me hangër, pastaj e kuptan se fukarallakun duhet të kalësh, është një fazë cila kalën, i kujtan shpërblimet të mëdhaj që ka premtuar Allahu, se fukarat kanë mu futen gjenet para sabërlive me qindra vite, i kujton pejgamberët e Allahut i cilët kanë pas buk me hunger Isa alayhi salam, me gjethe ka jetuar tani jetën derisa ka vdekur. Me gjethe nuk ka di çka është buka me gatuar me hunger i dashur i Allahut. Nuk je vetëm ti i varfër. Pra bën sabër që quajmë ne në Islam. Nëse je i smut, lidhesh me krijuesin tënd me Allahun. Se Allahu kanë dënë shëran dhe kujtë dënë që smundje, dhe se smundje është hajri për ty, hajrë po hajrë, sepse pejgamberi ka thonë nuk ka diçka që e godet njëriun, që ofte dhe një brengë dhe një ngarkes psikike dhe një stres, sa që dhe një therë që hinë ndora për në kam, e që nuk i falen gjënat muslimanit. Për atë arsye një kur shkoj me pat smundje, dhe më bën sabër, s'pas trimin sha Allah. Dhe pëti këta që punojnë në spital, qëfar dalimi ka mes atyre të cilet janë të lidhur me Allahun, kur i të regan se ka kancerën, apo ndo një smundje vdekje pruse, në dalim të atyre të cilet nuk janë të lidhur me Allahun. Pëti të regojnë, ata janë isë kupt kresë bërtasin, thuhu se u hapdera gjehnemit. Po një dekje ke mo musliman, një dekë është, le djenë qëfarët vjenë. Nëse është problemi i humbjes i pasuris, lidhet me Allahun, se pasuria është Zotit, Zoti ka boll. Nëse është problemi i dashuris, që rastet dërmuese, të rive të cilet ndodhin, e kam problemin e dashuris, do të më kthy te Allahu. Se na faken tanë ty bën ta ka marr kush derin kiamet. Dhe se atë që ka caktuar Allahu, nuk mundet më largua musliman. Këtë din të ku është hajri, dhe mbikte pajtëse kur të tjera të ravazi, e kuptën qëllimin e ardhje satën në këtë botë, dhe kjo është kulminacionit tanave, sepse krejt ata 850.000 vetë, apo 1 milion vetë që ceki profesore dhe unë pak me heret në statistikë, që bëjmë rana vitit, nuk e kanë të qarë qëllimin e ardhje së tyre në këtë botë. Nuk din pëse ka orë në këtë botë. A i ka kry shkollë, po, a i është edhe akademik, po, a i është edhe shkenstar, po. Po me pyta, bën me ditë bë burë pëse ka arë në këtë botë. Nuk din me tërgu. A, nuk din. E atëherë pra, pa tjetër, se kom ju do kjo dënja shumë e vështirë. Dhe nuk kam e mund me te kalu e sprova dhe problemet e ndryshme. Ndërsa muslimane ka qarë qëllime në arë dhe se ti në këtë botë, a i është, me njoftë Allahën e madhruar. Aja është në fitu knatësin e Zotit, sepse dënjaja nuk është qëllim final e ardhe se njerëjut në këtë bot. Dënjaja është mjetë dhe shkak për të jetuar, por qëllim është gjenetin botën tjetër. E rruga për në gjenet është me thera dhe me gjemba. Mund tjetë me vërfëri, mund tjetë me pasëri, mund tjetë me luft, mund tjetë i gjëmpë, mund tjetë i shëndosh, mund tjetë me pozite, pa pozite, shtresa dhe rastet të ndryshme, kalen njëriu, por ditë kalojnë dhe jetë kalen dhe vdekja vjenë në muslimon. Vdekja vjenë dhe shdo gja përfundon. Pra të arsye pejgamberi ka thonë në lëmohu të rahat të lëmohmin, vdekja është rahati e muslimonit. A për dënë rahati po, vdekja është, por jo vdekja këtë mënyrë që e zgjithë ti,
Pra ta pejgamberi që ka thonë alehi salatu vë selam, mos ta harrën diagnoz të e për të fort, që se cili muslimën do të me mbajtë men. Ka thonë nëse njeri jo hasni një vështërsi, për muri, nuk mund të kalojnë dë një barrikat, thë s'kam shpresa më për jetone, kush dënja nuk për dënë, më ka qitë mija për në sakak për shpise, më ka ndo burë, më ka ndo gruja, bukjo, bukjo, ka thonë letë thët, o, zoti im, nëse vdekja është për mua hajrë, ma mërë shpirtën o zoti im, po nëse është jeta për mua hajrë, më bënd të të jetaj. Pra mos ngull kam paqare me dekë, mos ngull kam leja Zotit e Allahut i zgjidh problemet, e nëse të vdem vdekja, të vjen vdekja e qetë dhe rahatshme. Për krejt kje vëllëzër dhe motra, përsa i përket atina i cili e ka këtë problem, ati, po mirë na tjerë që ka me ba. Ne falem dere që tash aj i cili është i smut, aj, e ne, tash ne, që ka të bojmë ndaj shëqëris tonë. Shëqëria islame nuk e len njeriu me kanë vetën. Shëqëria islame e ngrit shumë njeriu. Dhe ja ngrit vlerën e njeriu kur e dënë dhe respektën tjetërin, kur interesohet për tjetërin. Thamë dhe jena nujdi krejt, se problemet të ndryshme e qoj njeriu në dërmarën e këti aktit të randë. Problemet, që keni problem cëllin për dënë? Ka borqe, që të sen qka për dënë? Është i smut, tjetër sen që për problemi për dëllë me zgjedh, është i nashkaluar për i shëqëris, ka të lashe dhe strese. Në të gjënë që ka thëtë pejgamberi alehi selam në një hadith të ambel, puna më dashur të zoti, është kur një njeri ju një muslimoni është një knatësi në zemrën e vete, bënd të lumë tër muslimoni. Pra e është i mirë i shkret, të e bënd të lumë tër, puna më dashur të Allahu. Kër një musliman e bënd të lumëtur, ose ja hjek një bela një muslimani, një bela, një ngarkes të madhe që ka, ose hec me të deri sa t'ja lajsh atina borqin, nuk i ndahesh, sepse njërës për borqit të madhe, e mbyta dhe veten, ose janë go barkon atina e largon urin, dhe thët, hadith, me hec me vlaun tim për mja kry në nevoj të dënjas, është me dashur se sa një muaj dit me boj i tikaf, me najt mu vetmu 24 orë në gjamin e pejgamberit alejhis salam që ka sevap shumë. Dhe thët, dhe ai i cili hec me vlaun e vet për mja kry një nevoj vlaut, kur është në zaraj, mi ndihmu atina, kom mja forcu Allahu ati personi kamt, atë ditë kur kam të rëshasi njerëzve, është fjalla në sirat, në biure në siratit, kur të kalojmë dhe kam të rëshasi dhe bi njerëzit në gjehnem, të përcen Allahu kam. Ka diçka që stimulan më shumë dhe ngrit njeriun më shumë, për mi ndihmu tjetrit, e mja zgjedh problemet e tjetrit, mu mundu e me zbulu që fa problemi ka vlau dhe motra, pse për rini vetmuar, pse për kujtohet, pse për ikpe shëqëris, pse për flet për gjestet tila dhe vrasese, pse thët dekja është ma mirë për mu e së mvynje të mu e, pse mundu me hetë se kje sevap të madhë të Allahu i madhruar o muslimon, dhe ne tanë dojmë sevap, sepse kemi kuptuar qëllimin e ardhjes tonë në këtë botë. Pra si fundi themi, e janë në shkollën e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, dhe në shtëpin shëruse të islamit, në biderën e të cilit shënën la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah. Nuk ka më ndodhë për jetë dhe të vrasje, e hasë vrasje, nuk kanë më ndodhur, se s'ka arsye më ndodhur, po, e janë në medresën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe ne veçse kemi provuar këtë nga diagnozat fetare. Më dhan njeriu shpresë me jetu, me kuptuar jetën që çdo në islami. Dhe rreth kësaj ka shumë të flitet, por e fundi çka e them është ajo se vendi jon, populli jon dhe shfrytëzoi prezencën e profesor Pazitit, sepse e odhesh një institucion shumë të lartë, që mund të ndikoj në ndërmarjen e vendimeve, për ndryshimin e qështjeve të mëdha në Kosovë.
Sa ta të cilët janë përgjets të këne, fene kanë anashkaluar. Unë për herë të parin dëgjova këta dë, profesor Pezitin, e kam miktimit ngusht, kam bërhagjin me te, dhe dua për intelektualve dë vjetër, thuaj se mesi shumë ti. Ndërsa profesor Fahriun tash sa e pash, dhe mërë të mirë që lidhë me fe, por të tjirë nuk e bëjnë këto hanë. Tjirë flasin dhe atë fjali hanë i mërera, shkojnë hava. Shkojnë hava. Pa e fut qështjen fetare, si pjesë e shëqërisë tonë civile, problemet do të shtohen, problemet do të rriten, dhe atëherë ne aftë kuptojmë se ne nuk pëtdojnë me zgjë probleme se kena qelë se në ndorë. Nuk dojmë. Këni ndëgjuar në do njëherë se mediat marën dikend me folë se si edukohet njeriu nga ana fetare, s'ke ndëgjuar asë njëherë. Nuk dojmë. Këni ndëgjuar në do njëherë se flitet në parlament ta ata burrat më dhejnë thojza që i kemi zgjedhur na. Ja kemi besuar me në odheq këtë shtet, tri, insha Allah, se duhet dhe fenë me fut në vend ku e ka, në keni ndëgjuar. Pra shpresojmë që në tardhme, insha Allah, feja ta ketë një vend, sepse është i vetmi dhe i vetmi, mjetë dhe metod, shërim dhe mjekim, për zemrat e këti populli, dhe largimin e këti populli, këta dukuritë shumë ta, ne e cekon vetë vrasjen, por kemi edhe tjera sa të dush. Ju lësë më bu halal, sepse kam shumë për të folur, e zgjata pak, Zotë ish për bleft. Allah i ndëroj, e selamu alaikum. في زهرة العمر إلا أن دهرك لا يرعى الشيوخ ولا يرثي لصبيانه بكى فكادت له نفسي تذوب أسى كأن راميه بالسهم أصماني دنوت منه أحاكيه